Rikthehemi në studio tashmë i kam edhe të ftuarit për ditën e sotme, ku do flasim sot për artin në përgjithësi. E kemi shoqatën e artistëve figurativ qytetit të Tobës, të cilët kanë pasur një ekspozitë kamertale të punëtorisë një javore të grafikës, ku me mua janë Arbenita Meta, sekretare e shoqatës, Berat Beqiri, grafisti dhe Estra Luta, grafiste. Mirëmëngjesi dhe mirëserdhet në studion e emisionit tonë. Mirëmëngjesi, faleminderit. Kena ftu WhatsApp. Mirëmëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes edhe nga unë për gjithë. Arbenita, ty të kemi bërë tashmë më pak si shtëpisë, ndërkaq për dy artistët e rinj, që them edhe një herë mirë se erdhët dhe besoj që do të kalojmë bukur së bashku sot në emisionin tonë. Atëherë ba unë ngurkohë të fillojmë me atë që keni pas ekspozitën kamertale të punëtorisë një javore të grafikës. Arbenita, si një ndër organizatore, do na bësh më qartë se çka në fakt ishte kjo ekspozitë? Më thonë, Shoqata Artistëve Figurativ të qytetit të Tetovës, këtë vit kishte në plan programin e saj të zhvillon punëtorin një javore me grafistët e qytetit të Tetovës, të cilët janë të diplomuar, ku gjithsej 16 artist, grafist në fakt, kanë punu për gati 5 dit në atelje në Shoqatës Artistëve Figurativ, dhe në fund, dhe me thani, gjithë suksesi dhe puna e artistëve u kurorzoa me ekspozitën kamertale të punëtorisë një javore në Palatin e Kulturës në Tetovë. Po, po e thua që 5 ditë kam punu, sigurisht Berati dhe Estra janë pjesëmarrësit e këti aktivitete. Na trego Berati se qka më sakt ke punu apo me qka më sakt je prezentu ti? Faktikisht, Arbenita, kur tha se kemi punuar 16 vetë në një salë, apo një hapsirë të caktuar, në fillim të parë duket se është pak rënd për të manevruar 16 persona me mjetet e tyre në atë vend. Por ne përsëri, edhe pse njihemi, pse jemi gjithë të Tetovës, kemi arritur që në mënyrë kolektive, duke ndihmuar njëri tjetrin, të arrim të nxjerrim në pat punime të konsiderueshme për ekspozitë. U punuan teknikat të ndryshme, por në përgjithësi, derisa që arrita të shofë une, u punuat teknika e shtypit të thellë, ku në ato bëjmë pjesë akuatinta, bëkrishkrimi, gjilpëra e thatë, dhe teknika e kombinuar. Dhe ne mund të them se 95% i sa që arrita të shofë une, kemi punuar gjilpërën e thatë, unë për vetë i kom punuar akuatint, gjithësisht teknikët kombinuar me gjilpërë të thatë, ku si motiv kam prezjedhur pejsazhin, ku si element kryesor, pra në plan të parë kam pasur drunin, e cila më ka inspiruar edhe për temën e diplomës, ku kam diplomuar, pra në Fakultetin e Arteve të Tetovës, në Universitetin e Tetovës. Si që thash, si motiv kam pasur pejsazhin dhe drunin si plan të parë, ku edhe motivimi i saj ka ndodhë shumë në mënyrë spontane dhe interesante, ku një fshatë të Tetovës kam arritur të e pash pra një drugë gështenje shumë vjeqare, cile ish e madhe, dhe e kishin masakruar, e kishin djegur me sëpata dhe me zjarë, por ajo përsëri kishtë arritur pra që të mbjetoj, veç asaj që kishtë arritur të mbjetoj, ajo kishin zjerë pra edhe filizat e rinj, pra edhe pasartësit e saj. Dhe mu kjo me njëherë më shkoj si ide dhe më kujtuan ato momentet e stërgjyshve tanë, breznave të tërë që kam përjetuar në trojët tona. Dhe kështu u mundova pra të nxjerë në plak të bakrit, pra e cila përdojrë si mbit grafikës dhe të ekspozoj. Dhe ke marrë një motiv mjaft interesant dhe më pas e ke shprej gjatë punës. Vajstra, për ty, qka ka përfshi puna jote? Për mu, si që ta Beratin, kena punuar kolektivisht. Harmonia që re kemi pat aty në atelje, gjithsesi, është edhe të punimet. Unë për vetja kam marrë motiv lullen, e kisha edhe si tem diplome. Bukurin e femnës desha që ta shprehi në një mënyrë. Unë mendova me mentorin tim si t'ja bëjmë, si t'ja bëjmë. Si pas punimeve, dur në pah lullja. Edhe këshu që me lullet, lullet ndryshme, lullet që shie zambaku, i fotografojsha, i skicojsha, e kështu mbrita deri tek tema që e mora edhe në diplom, kurse tek workshopit që re kemi punuar pak më ndryshe, lullet në mundova të paraqes
në mënyrë pak më tjetër, jo si tridimensionale, po pak, si të them, disa me poteza pak më ndryshe. E kush më mirë se Lulja krahasohet me bukurinë që ka një femër, ju përgëzoj që dyve për idetë apo motivet cilat i keni përzgjedhë që më pas t'i punoni edhe t'i shfaqni para publikut. Arbenita, t'lasim pak për atë pjesën organizative. Sa e keni pas vështirë ju periudhën gjatë organizimit, si keni kalu dhe çka në fakt rezultati ishte, sa u mirë prit nga publiku kjo aktivitet? Për para se të fillon punëtoria, disa javë për para ne, të me thanë, kemi bo organizimin e gjitha saj pjesës teknike të organizative për punëtorin, ku i kemi ftu grafistët e qytetit të Tetovës, e cilët nuk janë vetëm të një gjenerate, po janë prej, të me thanë, nga profesorët që janë grafistë në Akademinë e Arteve dhe, të me thanë, kemi pas edhe si them si mbikëqyrës të gjithë të punëtorisë, kemi pas profesorin Nafia Shari, i cili edhe në fund edhe e hapi ekspozitën bashkërisht me kryetarin e shoqatës artistëve figurativ profesor Ilirian Beqirin. E ka monitoru gjithë punën e grafistëve. Domethënë unë më shumë jam marrë me pjesën tjetër të organizimit, e kam pas obligim bashkë me dy kolegët e mia, them, PR-in edhe marketingun, pjesën e dizajneve, plakateve dhe normal ftesave që kemi bë për mysafirët që kemi pas në natën e ekspozitës. Në ekspozitën kamertalek u mirëprit shumë mirë nga qytetarët e Tetovës, nga Ardashësit, kishim edhe mysafirë edhe nga qytetet tjera, po ashtu na nderuan edhe profesorët e Akademisë së Arteve. Në ekspozit kaluam shumë mirë, shpresoj që edhe vitin tjetër kjo punëtori do të vazhdoj, të me thonë nuk do tjetë vetëm për këtë vit, shoqata ka dhe projekte të tjera, ka dy ekspozitat reviale që i ka me artistët e Tetovës, jo vetëm grafist, po piktor dhe të drejtimeve të tjera. Muajin e arshëm në dhjetor kemi ekspozitën për mbyllëse reviale, salonit dimror, dhe aktivitete tjera që na presin në vitin e ardhshëm. Po, kur jemi tek ekspozita, cili ishte qëllimi primar i kësaj ekspozite? Pse vendosë që ta sjellni në këtë mënyrë? Në fakt, ideja ka qenë e kahmoçme e grafistëve të qytetit të Tetovës, më thonë breza që janë shumë përpara Beratit edhe Esrës, po ja që këtë vit u mundësua që ta realizojmë në këtë punëtori, dhe i falenderojmë shumë kolegët që janë, të themi, në mosh pak më të madhe se ne dhe që si ide e kishin, më pas shoqata aplikoi vjet në Ministrinë e Kulturës, u miratua, me thënë gjithë punëtoria dhe gjithë edhe ekspozita është financuar nga Ministria e Kulturës. Po ashtu, këtë vit në kam dimu, do me thonë, edhe komuna e Tetovës për realizimin. Se djetë në ato kushte që i ka atelja e artizme në Palatin e Kulturës, është shumë vështirë për drejtimin e grafikës, përshka këse do në kushte, pune, është hapsire në gusht, dhe është pak edhe ftohtë tash që në këtë kohë ne kemi realizu, acidin, pra e din ma mirë, nuk reagon në temperaturat të ullëta, dhe përsëri grafistët i arritën që të nxjerrin punime të bukra. Esra dhe Berat, me që edhe Arbenita po flet për ato vështirësi cilat i keni hasë ju gjatë punës, a na tregoni pak se qka më sak keni për jetu brenda aty asaj ateljes dhe me qka jeni balafaqu gjatë punës, keni pas ndo një vështirësi, si dhe cilat janë përfitime që i keni marë nga kjo aktivitet? Po fillimisht, kërë hodhëm hapin e parë në atelje, atelje është në gjendje jo adekuate për punë, pasi duha është fillimisht bën sendet elementare, bazike, si pastrimi i ateljes, pas taj dëvendosen mjetet si acidi, kombinimi acidit me uj, si që tha edhe Arbenita, se duhet tjese klima adekuate, temperatura adekuate, për të reaguar acidin në mënyrë duhur, se grafika është shumë interesante në krasim me pikturën, shkaku se nëse në pikturë, piktori ka 100% në dorën e ti, në veprën e ti, në grafikë
mund të jetë 80 me 20, pasi 20% është në fatin e acidit, si do të reagojë acidi, se nëpërmjet acidit nxjerrin tonet dhe vijat. Në akuatin kur vim fjala. Në ditën e parë kur erdhëm ishte pak ftohët, vënduam acidin e pastaj nuk reagonte acidi, patëm ditën e parë kemi patë vështirësi, por megjithatë edhe pse ditët ishin të kufizuame, ne arritëm që në fund nxjerrim diçka interesante për publikun. Po, Estra, për ty? Për mua vështirësi nuk pata të shumë. Si që ta berati me nxemjet, rol kryesor ka qenë acidi për ne. Nëse acidi reagon, çdo gjë është në rregull. U mundua më shumë me acidin, acidin ta ngrohin se sa vetë. Po, megjithse kaluam shumë mirë, për mua ishte kënaqësi shumë e madhe. I falenderoj gjitha që na mundsuan këtë. Kjo kënaqësia që e keni marrë në fund vlen më shumë se gjitha problemet që cilat i keni tekaluar. Punimi kur del në rregull, çdo gjë është pozitive për ne. Më rëndësi kanë qenë të kënaqur gjithë organizatorët po edhe publiku nga punimet e juaja. Do të thonë që i arritët pritshmëritë e juaja në fund për sa i përket punimeve. Kjo na ndihmoi edhe si një motiv për të punuar edhe në të ardhmen edhe më shumë se jemi edhe të rinë në karrierë. Po. E kam fjalën. Po, në atë moment kur shtypet punimi në instrumentin shtypës, që i thimë në pres, edhe nxirret letra e grafikës dhe e shofim se çka kemi punu, se deri në atë moment nuk mund të dim fikse se çka ndodhe, deri sa shtypet lihet me ngjyrë dhe shtypet në hamer, pasi e pa, matë edhe atë natë interesimin e ekspozit ishte në nivel, edhe kjo na motivoj edhe më tepër që të punojmë në të ardhmen. Estra, e thamë që dhe në thotë gjatë këti aktivitete i keni punu, i keni arrit gjitha ato që i keni dasht, po sa në përgjithsi shoqatat e ndryshme organizojnë aktivitete tila dhe juftojnë pikrisht juve që tjeni pjesa atyre aktiviteteve që të shprehni ato që i keni për brenda artin tuaj? Unë si personalisht, unë jam ende më e reja në grupë. Shumë shpejt kam diplomu e ndë një vjetë së është bë, po Arbenita edhe kur kam qenë studente, është mundu gjitho herë që ti stimuloj studentet për këto. Kemi marë pjesë edhe në aktivitetet tjera, në për ekspozita, në për konkurse. Mendoj se mirë ka qenë, edhe jo veç personale për mua, edhe studentet tjera njëjtë i kaftu. E besoj që do të bëhet akoma më mirë ta shumë aktivitetet tjera, për ty Berat? Po edhe për mu, Estra ndoshta është më e reja, po kemi ndoshta një vjetë maksimum disa muj dalim. Në vitet e studimeve ne kemi marë pjesë edhe në ekspozita ndërkomtare me Fakultetin e Arteve, në kombinim me Fakultetin e Arteve të Prishtinës dhe Tiranës, ku në përgjithësi Ura me Trihar që quhej ekspozita, ku bashkonin tre qytete të shqiptarve të artit, dhe aty ekspozohenin si pikturat, grafikat. Po pasi kemi diplomuar, ishte kjo ekspozit, kemi pasi e disa ekspozita tjera, po shpresim që të ndodhen edhe më shumë ekspozita që të mund të afirmohen edhe artistët e ri që të kenë stimul të eksperimentojnë edhe sendet të reja dhe kështu me radhë të arim në maj. Të arini maja të sukses, e vore edhe unë që të arini, po ato që i dëshironi. Arbenita, po flasim për ekspozitën, du dojë nga të jetë në jepje edhe pak informacione përsa i përket. Juve si organizatore, sa i arrit është pritshmërit tuaja që i keni pas në lidhje me këtë ekspozit? Pritshmërit tona ndoshtë edhe janë të i kalu, përshkak se grafistët, sidomos të grafistët të rinë, përshkak se kemi pas dikundi 6-7 ose më te për artistë të gjeneratave më të reja dhe nga kam befasu me punimet e tyre përshkak se ata janë breziri që kanë diplomu një vit ose dy ma herët ose ka që disa muj kanë diplomu, mirë po punën si student, se Esra, Berati edhe tjerë që ishin në grafiste tjerë që ishin në punëtori kanë qenë edhe student të daluar në Fakultetin e Arteve në drejtimin e grafikës dhe do me thonë tempon që e kam pas gjatë studimeve vazhdojnë edhe tash, do me thonë motivet, puna, dëshmojnë vetë me veprat e tyre. Nga në publiku do me thonë kemi lëvdata shumë është për të mirë dhe tash besojmë që këto brezat matrikë, këtë punëtori, po edhe ekspozita tjera shoqatës do vazhdojnë edhe ata të jenë pjesë e stafit organizativ edhe në vitet e ardhme që kjo punëtori mos të ngjelë shembul të jetë e kufizume me 16 ose 20, po të merë
edhe për masa regionale, po edhe pse jo ndërkombëtare dhe ndërkombëtare, ndoshta të kemi një punëtorim, një bienale të madhe të grafikës në qytetin e Tetovës, pse jo edhe në qytetet tjera më pas ta bartim. Pse jo, ku edhe besoj që vizitojmë neve shpesh më pas të atje për ti ndjek aktivitetet tuaja, do jo kemi më shpesh në studio për çdo aktivitet. Arbenita, të kalujem tashmë në projekte tjera për cilat i përmende dhe ti pak sa në fillim, për cilat po përgatiten e tashmë për një kohë më të shkurt. Në, dhe me thonë, me shoqatën e artistëve figurativ të Tetovës, kemi dhe dy ekspozita, dhe me thonë njëra është reviale, është ekspozita ku marim pjesë gjithë artistët, të gjitha drejtimeve, është ekspozit me, do me thonë, me karakter pak më të madh ekspozues, ku gati se gjithë artistët e shoqatës janë pjesëmarrës në këtë ekspozit, është në Dhjetor, saloni Dimror, dhe paraprakisht kemi edhe një piktor të ri, është Arben Iseni, cili ka ekspozit me shoqatën e artistëve, do me thonë, ka konkuru me shoqatën e artistëve për të realizu ekspozitën e ti të parë, është artisti ri, artisti sa po diplomuar në drejtimin e pikturës. Të janë dy projektet e arshme që i kemi me shoqatën e artistëve figurativ, ndërsa shumë shpejt ne kemi me në artistët të qytetit të Tetovës ekspozitën e dytë me radhë Marigonat e Nëntorit, të cilën shpresojmë që edhe nga ky vit do vazhdon të organizohet tradicionalisht. Dhe ju presim të na vini në hapjen e ekspozitës me 21 nëntor, të me thonë ekspozita që organizohet në nder të festave të nëntorit prej artisteve të qytetit të Tetovës. Aktivitet pas aktivitete, pas keni shumë aktivitete ju si shoqat, po të flas në nivel pak më gjerë. A mendon që është ngritur pak sa ky nivel i aktiviteteve të tilla që po organizohen për sa i përket artit dhe kulturës? Unë po flas në drejtimin e artit pa morë, mendoj që po, në krasim prej kohës kur unë kam qenë në moshën e Beratit dhe Esës dhe ndoshta nuk kishim aqë përkraje prej artistëve ma të mdhej se sa tash ne që po japim përkraje brezave ma të rritë të artistëve, ka ndryshu shumë dhe nga vitin në vit aktivitetet po shtohen, po shto që artistët e ri vetë interesohen dhe kërkojnë ndihmë për, sidomos kur janë konkurset në Ministrinë e Kulturës, kërkojnë ndihmë, normal, udhëzime se çfarë dokumente duhet bëhen për të konkuru me një projekt, na kërkojnë të jemi në ekipën e tyre, kush dizajner, kush fotografe, kush të jetë kurator. Dhe kjo gjë më gëzon shumë që artistët e ri, do me thonë, nuk heshtin, nuk dorëzohen, po luftojnë që në gjitha artet është ajo lloj konkurrence të them ashtu në thojza, mirë po pa hezitim kërkojmë ndihmë dhe sigurisht ne jemi ato që kemi më shumë përvojë dhe u ofrojmë ndihmën, i përkrahim në çdo projekt që ato duan ta realizojnë. Në sferën e artit pamor, pa më parasysh drejtimi është pikturë, është grafikë, është skulpturë, apo është në grafik design. Po, a ju është më rëndësishmja që të kesh vullnet për punë, të mos hezitosh që të kërkosh nga tjerët, e më pasë natyrisht suksesi do t'jesh gjithmonë me ju? Për ndryshe, para disa mujve, Berati bashkë me dy kolegë të tjerë, Ylberin dhe Asritin, hapën ekspozitën e parë të përbashkët me grafika dhe ishte një ekspozit shumë brendslënëse prej tre grafistëve të sapo diplomuar, dhe kritikat kanë qenë shumë pozitive ndaj të treve dhe kanë shtjellu një temë paka shumë që ndërlidhet, do me thonë, punimet e Beratit, Asritit edhe Ylberit, paka shumë ndërlidhen me punimet e njëri tjetrit. Berat, është të zishka përsa i përket ekspozitës që e ke pas? Arbenita tha se ndërlidhen shumë, pasi që unë ato dysh, ishtë Asritin dhe Ylberin, kras që i kam kolegë, po edhe i kam shokë ngusht, mund të temë afër 6-7 vjetë një femi. Grafika është një teknik ku është e nevojshme të kesh afër dikën që të ndimoj. Pasi që kërkon sa është me ngjyra, me sen të kërkon edhe një pastërti në aspektin final, pra kur shtypet letra e grafikës. Edhe ne kemi punuar bashk me vjetë të tëra dhe kemi dhanë ideja njëri tjetrit, pasi kom pyjtë unë Astritin ose Ylberin qëfar mendimi ke për këtë skicë, njëtën kohë edhe ato njëtën e kam pyt, edhe këshu që janë mishëru
të tre ideja të këpunimet e njëri tjetrit. Kjo është, mendoj se arsyeja e lidhshmërisë punimeve tonë. Po, Estra, të kalujem tashmë të këtë paksa që të flasim edhe për këtë pjesë tjetër që dua të parashtroj edhe një pyetje tjetër. Jeni tash të rinj në këtë profesion cilin e keni përzier. Si po e sheni ju këtë drejtim? Drejtimi, si të ri, mendoj që dhe përparoj ende. Si qëta berati, pandim nuk bëhet. Është drejtimi rënd, pandim nuk bëhet. Po shpresojmë që, si të them, t'ju vinë, t'ju bashkan gjitë në rrugës suaj edhe tjerë talentë. Pa tjetër, pa tjetër. Për femrat, për shkak se do në... Punë fizike, për punë fizike, për shkak se presa ku shtypen punime, sigurisht, do në fuqi. Mbi gjithën, skica bartet në plak metali, do me thënë, vizatohet në plak metali, dhe e kërkon një forcë pak më tepër. Dhe kjo është arsia pse është pak më rëndë për femnat. Dhe kjo ka qenë arsia pikrisht që unë s'kam diplomu në grafik për në piktore. Po më ka pëlqejt. Estra i ka marrë para su gjitha gjerat, po pse o Estra të ta kesh ndë një asistent pak, ndë një gjinista shkollore që janë më të fort edhe do t'i krye këto punët e barkjes e gjerave të rënda. Ja, edhe femnat mund t'i bëjnë. Edhe femrat mund t'i bëjnë, Estra në gëzohet asë njëherë. Po të mos të maltretosh vetën, ti vetëm të ndjerësh atë bukurinë pa. Kure duash e bësh? Kure do në bënë, një mesaj mjafti mire për qoj Estra të gjithë shikueste, të gjithë femrat, ata cilët duan të përgjede një profesion, mund t'ja dalin edhe vetë pa ndimën e askuj. Arbenita, ekspozita si duke që ka rezultuar me mjaftë sukses, me që përshoshe që të tre keni komente mjaftë pozitive, po përgatiteni edhe për ekspozita tjera, do ndaja diqka më nej përsa i përket shoqatës të artistëve, si po funksionon, sa do i keni dyrë të hapur atashmë për antarë të ri? Shoqata artistëve, me thënë, si shoqatë është formu më shumë se 10 vite, dhe me thënë edhe unë kur kam diplomu, jam bë pjesë e shoqatës, në ndërko shoqata ka pa shumë vështirësi ndër vite që të mbjeton, mirë po ka gati një vit që jemi bërë dhe uthecia e re, është profesor Ilirian Beqiri të cilin e kemi kryetar të shoqatës, në para disa muajve unë e kom marë përgjithsinë e sekretarit them teknik-organizativ të shoqatës, janë të rritë edhe treja që gjdo ditë diplomen dhe bëjmë pjesë antarë të shoqatës, i kemi koordinator të mirë, për projektet, për vitin tjetër, sigurisht e do të konkurojmë në ministrita që kemi konkurse, do të konkurojmë me ekspozita, përveç që i kemi revialin salonin pranveror dhe dimror dhe puntorin, do kete dhe risit të tjera. Ta shbesoj që shoqata funksionon në mënyrën më të mirë të mundshme, me energji pozitive, me artistë të ri, me artistët të reja, sigurisht duke mos i lanë anësh edhe artistët që i kemi të generata tjetër pak më emoshume të më stomi dhërojë. Po si po e shërbë, me që Arbenita ti punon edhe më artistët që janë ko më gjatë, aty e potashme edhe më artistët e rinjë? Sigurisht, ata janë pjesë që janë kolegë të mi, janë kolegë që kanë diplomu para me, janë profesorët e mi që janë artistë për qytetit të Tovës dhe ne bashkërisht do me thënë koordinohemi për ekspozitat, marim e ndimin e njën i tjetrit, në ndimojnë kër i kemi ekspozitat reviale në përzgjedhje në punimeve, më pas në jemi pjesa tjetër që me thënë meremi me organizimin që del ekspozita sa më mirë që është të mundë. Po ndërka gjeneratën më treta shumë, si po e shërë Benita? Unë gjeneratën e re kam shumë shpresat e gjeneratare dhe sa erë që i shofë këto që punojnë dhe disim, më shtohet vullneti punës më shumë dhe kam qefë t'i kem në ekip bashkë që me një tarë në shumë të afërt punën time dhe punën e profesori Liriani dhe gjithë se cili që ne ma veç kemi përvoja me vite t'u abartim të rinjve dhe këto të organizojnë ekspozita dhe t'a prezentojnë edhe shoqatën edhe qytetin edhe vetë vendin në për bienale, në për ekspozita ndërkomtare jashtë shtetit. Estra dhe Berat, për çka po përgatiten e së të fundë me ju? A keni ndonjë aktivitet të radhës që po ju pretë? Ne për disa muajve patëm ekspozitën me dy grafistët tjerë, ku përmendëm edhe parës, dhe i kaluja dhe pritshmërit maksimale që i kishim, nëse ishe ekspozita e pare dhe si pa përvoj,
i hynëm kësaj rrugës, po kur filloj të bëhe hapje ekspozitës, ne nuk kishim pas një sen se çfarë ndodhen në salë, në galerinë të tavës. Veç kur u bashkuam të tre dhe biseduam, tham, a kish njerëz, se nuk kishim, si fillim pak emocione kishim. I pytëm edhe njerëzit, shokët, se ndo të thënë, nuk kishim hapsirë ku të lëvizim, se u stërmbush galeria. Dhe pas ekspozitës e biseduam këtë temë dhe filluam skicat e para, pra pregatitje për një ekspozit ndërkombëtare, ku shpresojmë se do të realizohet, nuk jemi ende të sigurt, parat edhe nuk mund të flasë më shumë, po synimet janë ekspozitat ndërkombëtare me teknikat e reja, me motive të reja, pra kjo në shërbej kjo ekspozita shumë si motiv edhe për të eksperimentu se në dhe të reja, edhe për të synu edhe më larkë. Estra? Unë për momentin jam të pregatit, ja si që shifni, derin dje isha edhe në atelje për një ekspozit në Turqi që arë do të ndodhë. Një ekspozit kolektive, mora ftesën që të marë pjesë e pranova dhe ta sham të punu edhe tek Marigonat e Nëntorit. Unë atër do t'ju uroj që të treve përzemërsisht suksese në tërë këto aktivitetet cilat i keni përzgjedh. Besoj që do t'takohemi edhe herave tjera që t'flasim për sukseset tjera që do i keni. Ju falenderoj shumë që ndatë këto biseda me motive t'arte të këneve në studio. Falemderit që të treve dhe nëse keni që të një edhe diqka për po. Falemderit shumë Medina, gjithmonë të vëshenja është e gaqme dhe për kra dhe vind dhe në mbështet në shumë aktivitetet tona dhe shpesh dhe prandeja dhe janë bosi i shpisë e përshdo kati se aktivitet mëftoni në studio, falem deri qumë, ju jemi shumë mirë njohës dhe ju presim të në vini jo vetëm si staff, të me thonë për ekspozit në mënyrë punës, po ju presim të vini edhe për qejf në atelje tona, qifni nga afer punimet, e artistëve dhe pse jo aty bashkërisht pim kafe dhe të bisedojmë rreth artit. Pse jo do e mendoj një ekskurzion, një ditor të vim të kjo me kolegat edhe t'ju vizitojmë. Ju mirë presim me shumë qejf. Rat? Po, kur ta mendoj, afirmimi i artistëve të ri bëhet në përmjet ekspozitave dhe mediumeve. Dhe kështu me këto ftesat që nga bëni ju, në ndimoni edhe një shtytje në jepni për për të arritë pra t'i thema të barjerat tona, të dalim edhe t'afirmohemi. Ju falimderit edhe njerë për ftesën që na keni bë. Estra? Po gjitha i thanë Arbenita dhe Berati, veç desha të ashtroj një falenderim të shkurt për kryetarin profesor Ilirian Beqirin dhe sekretaren Arbenita Meta që na mundësoj këtë workshop të realizë. Jure edhe njerë mjaftë suksese dhe ishte shumë knaci që ju kisha sot në studio që të treve. Pasaj bisedet bukur këtu, kërkoj një shkoputje për të rëkthyer më pas në pjesën përfundimtare të emisionit të ditës sotme.